Durimi është mirësia më e madhe që Allahu Azza wa Jall i ka vendosur besimtarit. Durimi është çështja kryesore i cili zgjidh të gjitha çështjet e kësaj bote. Sepse dhe përmendet shumë herë në Kur'an durimi, sabrun. Çdo person duhet të jetë i durueshëm, sepse pa durim nuk kalohet as e mira as e keqja. Më së shumti duhet të jenë durueshëm këta persona, të cilët janë në sprovën e magjisë. Sepse çdo gjë dhe Allahu në Kur'an thot: "Fasta'inu bis-sabri was-salah, inna Allaha ma'as-sabirin." Bëni durim duke kërkuar ndihmë te Allahu me namaz, sepse Allahu është me durimtarët. Duhet të jenë të vendosur dhe të jenë durimtarë, se çdo gjë kalohet inshallah. Edhe duke i mbështetur fort Allahut. Dhe imani, besimi shtohet me punë të mira dhe devotshmëria arrihet gradat e larta me vepra të mira. Kush janë veprat të mira? Janë ato vepra të cilat e kënaqin Allahun. Namazi, dhënia e sadakas, leximi i Kuranit, dhikri, falë namazësh, nafile, ndihmesa atyre personat që janë në hall nevojë. E kështu me radhë. Allah shpëlbeft hoxh. Forcojmë imanin, forcojmë besimin edhe e kënaqin Allahun.